Koronavirusi shua një familje shqiptare, vdesin printerit dhe djali tyre i vetëm. Një tjetër në gjarë e rëndë është ditën e djeshme, por këse radhe me shkaktar virusin që ka marrë mira jetë, COVID-19, mësot se virusi i prurës i ka marrë jetën brenda pak ditësh gjatë kësa jave tre pjestarve të një familje në Rubik. Hamit Cara, 81 vjetës, Dushe Cara, 73 vjeq, dhe djali tyre i vetëm, Arben Cara, 29 vjeq, kanë gjithë vdekjen si pasoj e koronavirusit, nuk di e dende si janë infektuar bashkëshortet dhe djali tyre, por që ky bilanës të rajgjik me tre të vdekur, brenda një familje është një lajmë më i hidhur për të gjithë qytetarët e për këdo. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.